Salih, ku e ki djalin bre burrë? Te shpia diku qasej dhe u. Duhanin e pate lon, a? Po, s'pi dhezë hiç, valla. Asha Zot e mirë, more Salih, se do të mitë nuk po muj maj mrana hiç. Junë bo bashkë si ata kjetë këtu në herë që dalshin pej të rishte. Çka gjojshin përpara, kërshë bajshin. Po janë trima Adem ata, ju vlon gjaku. Janë të fort, nuk lodhen ata si na. A, Sali nuk e morre vesh ku e pata llafin, po... As nuk po tuten, as nuk po ruhen. Sa të janë shnosh e mirë, duhet me konë të knaqun. E ishalla, nuk jau pis ora matemike me donë sheherë. Sali, kur del katunari në sheher, ja e hup shnetën, ja ftyrën. E unë është edhe të kom ngul këtu i kam shti rrojt, du me ru edhe shnetën edhe ftyrën. Gjithë bra thojnë se sheherlit nuk lodhen. Jetojnë prej katunari. Po nejse, p'i di ku p'i qet fjalën. Po, a morë marrë vesh gjo kush e vrau këtë Alin? Asha Zot e sen s'po di. Veç një e di. Se prej që u vra Alia, krejt katuni u shliru. Po marrin frymë shlirë, Sali. U konë shumë i rrezikshëm, Sali. Ma i rrezikshëm, se e keqja e tij o ko budallaku, se ka kqyrë m'u shit i meqëm. E budalla nuk i le derë çel vetit. Sali, ai u konë si therra nërmjet thonit e mishit. I pabesi, tokën nër kamë ta grryn e nuk e heton. Të vran natën, vjen të kan ditën. T'i lan kamt e t'i ngul dhamt. Po që besa. Po besi t'jep thojt të sorës m'i nxerr sytë. Edhe ta pështjellon fijen e lomshit. Krym i kalbun. Me një fjalë, Alia u konë dyftyrsh. Nuk u konë as me hyqymet, as me popull. Alin e ka vra dikush. Mos ja vlashin fajt djemve tanë. Ma hollë se qëtu nuk o puna. Me Petritin kum folë një natë. Më tha se na nuk kemi gisht në këtë vrasje. Edhe për atë djalin e ri që e vrau vetë hyqymeti, thëshin e kanë vra djemt tanë. E që besa kanë m'jau ngjit edhe për këto. Ne të na lanceni. Petritit një fjalë ja kum thonë, kur e ka marrë këtë farë përgjegjësie. Bëni çka të bëni, pushkë në tonin mos qit. E mor Adem, e kanë sherrin e madh këta. Po çka me bo? Adem, unë e po çona, e ti do ku në herë marrë burri dhe? Asha Zote me men 700 herë jum dalë. Më duhet me nxjerrë dhe hajrin se u metë mrena në shpi, U qorru është krejt atu kajt. Krejt familja jena mërzit për qëndresën mërze. Po Adem e di, po ju duhet mi tejkalu këtë mërzi t'madhe. Ai po bre Sali e kalon, po çka me bo. Hajde mirë meç. Hajde udha marë e do ku burrë. Marë paç e shihum për të mira. Hajde. Vallaj bre non, u konë mirë me dalë bre një ditë në sheher me kqyrë me ble do tesha. Pa një çikë e pse s'po shkoni një ditë në pazar e me marrë një teshë. Edhe Ilire, që krejt me do të vjetra u met. Ani moj çika jem, shkoni një ditë me Ilirin n'shehër e bleni ni tesh n'pazar. Po menuva bre me pas shku te Hajrija pak me nejt, e me ja fshi pak qatë shpi, e me bo naj muhabet, se edhe e mërzitshëm, edhe me shpia pa gra. Mu dje m'ka shku menja, po metëm shtu me punë, u bo vonë. Prej që u dek Qëndresa, qato ditë shkojsha ma shpesh, i nimojsha, pak ja heksha mërzinë që tash ma rrallë valla jam tu shku. Ani çika jem, se ke bo sevap. Alla, s'di a kona e rekë që ka uj e që ju del juve me la këto tesha. A për çdo ditë, a? Alla i mirë e ki djali jem. Qitë muhabet ke me Lulën t'i fol. Po ko mirë ju dy me shku një ditë në sheher e me dalë në pazar me ble ni tesh bashkë. Po se s'kam gajle tjera une. Hajtë se boll mirë jam. Vallai masi jena lek shpej pare, se di unë a i ki të mira a s'i ki. Po jo be Lule se nuk e lo për pare une, po teshat e mira i kam. Une po shkoj pe baj do bukë gati, e ju mos u vononi se kem njet me Lulën me shku pak te Hajrija. E ti ka ke ti shku Ilir? Jo, jo, kërkon, veç dola në oborr qëto pak. E, ani, pra, mos u vononi. A, nuk i paskan pëlqy shu e se sonë teshat e mija? Jo, more ajo, kurgjo s'më ka thonë. E, ka e nxjerrë, bro, ti këto për tesha? Po veç fola bre, Ilir edhe unë veç mos me fol kurgjo. Jo kur dërë këtë kënoqë. I djathtë është. I djathtë, s'po pa i thonë në sy. Eu, Allah si binesh më kini bo. Ajde ju pash po mirë. Qa jo bjo i shpëzure? Për dhe ata? Jo, braz. Shka ma ky çaj, as pas kanë shu edhe i ftër. Se, pej si e dalë pej burgit, pas ka rru edhe çaj me qitë. Ja. Qe, qe. O, aca zejza, pa i burgi durë që mi kanë rru. Menem po, a durë dhja. Edhe valla, që qa po thamë? Nuk o ko keq ju dyve me i qu pak atje. Mos hylbet apo mbledhi men. Kërka mërë si di. Pa o mër sef, unë e tanë ditën e lume që atëm ka vasnicë. Po. Pasha zoten, veç burg si që akum gjitë emnin. Jo, bre lut, jo. Ua si e koti këjmë konon. Po pasha një zët. Kur, kur të shtinshin fallak. Ishin pendrek e stup pesil bajshin. Që atëherë di ti fort mirë ku jenë. Wallahi bre, e kështë lyp kavashnicën. Haj. Ja, në ti. Shiqyr që ki qillu në burg ku e vranë Alijën, se ta kishin gjitë ty fajnë. Hajde de, e pse mu more, po unë ku që të keqe me Alin s'kum pas? Po de, edhe na s'kem, po krejt po na këqyrin mua këta unë ti qysh. Po, po. Kanë bërë për këqyrin. Ju dyve për këqyrin. As gonat e katunit. E për mos më ba nervoz, poshtë se utin. Jo, valla s'mund të heqë se. Po po të kallzoj drejt. E po është një ditë atë në bujqen. Po? A ti që shumë qërë ke? Kështu? Po më vje keq Hasan se ti e ke pasë me Kalin atë rahmetlin. Po vallahi me të drejtën bazë qafe ka marrë me bujqen edhe qymetin. Kanë e ka morë në qafë, e kanë s'e ka morë, na nuk e dim. Veç një e dim që ai u cuf. Hasan, më fal, u di. Nashta ma mirë është me thonë, e kam vra. Po, veç një ta dini. E ka lon djalë dukat bre. Vallahi çiftin bre s'ja gjon. E për qata është marre me orë kush me na ni neve tu fol ashtu. Eh. A të lumtë goja. Ha po që ti pikat këti për shtisi. Që e more gojën ti o Hasan? Ja. A pe di ti çka je tu fol o burrë? Po na dytë njëjtë jem këtë punë, as ti as unë s'dina gjo. Jo, jo, se ti ki marak e ma anë për pjetët e poshte. He, ku sa donë dikush e me t'ju kur të alisë tave, të pa. Ja. O Allahi more burra, veç një e di se jena pështu që kena hek qafe një farë. E, kanë ashtu rojkina? Po de, ja peshe, edhe, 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 katuni fry pa merr shlirë. Ja, Allah po. O, si ti e konë borë këzdi sen. Sa ka muajnë këtë katun. Sa njerin e ka mre zhakë. E ty halla ka shpia ti ka tranu me gra, me thmi. Po e shyqyr zotit shkoj edhe aj. Po bre po aj në burg jum kon, po nuk është edhe bash bash që nuk di unë kurgjo. Kallzeshin ato në qeli tem kur vishin. Bishin plot, për çdo ditë shtishin. E di unë. E, a më shemi ditë kush kena ta se i ka të atë? E di unë, Lut, hajt. Vallaj si veç një sen po ta thot Luta. Mu është ma morë menja që që ata njerëz që i kanë ra Rajkin, e kanë ra dhe Ali. A je bre tu e di që je tu fol, ha? Pa i, pa i Rajkin dihet fort mirë kush e ka vra. Edhe mos fol kështu për ata djem, mos ja qit zonin e zi. Alin, Nuk ma merr menja kur dikush prej tyre që e ka vra. Oh, hej. Mu po ma merr menja s'ashtu e, s'e di. Mare, ty pa një me të pas as gatë lojë që ka burë. Ja, se, që bre fol me milici, hele ta morën të shtinë në fllat, e nashta mushet men ky, se shka pun këqyrë. O vallah. Hey. Unë me fol, foli me ta. Veç kur të foli për dy. Dy e kam rëjsu që atje. Që marrë, që që... Hajde. Kush është qaj që po vjen? A po i Ja, si? Ma, ja. Po jo, kur se po. Hajde me djali mirë. Hajde në shumë. Pa mundune. Qysh je bre baca, je mirë? Mirë, mirë, jo. I ka i ti bre? Nuk jam i këtuit, po kalova knej, e thash tu na bak me pushu. A, ta bishaj. Bon, qëtë më një. Qëtë më një. Të me, të mesëm, ha? Po, po, s'prish punë. E, i kuna je bre bac? Unë a? Po, dhe. Jem djali Sylës. I cili Sylë? Ja, ty pa në s'vin jo. Po, Syla bre, ati a djalën se e vrajtën fri. E, baba i ti e ka pas emrin Syl. Jena ka edhe për kryshnosh. Po, ky koka vlla i ti, e këta se kena pa ku jena kon. Që tash për shë. Qka je bre ka fol? Qyt, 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 qyt. Aj Sylë s'po ka? Ku, ku? Ku, ku, ai Sylës ja? Po, bash i Sylës. Po e ka kum kohë të buhur, bre. Pa mërzit për vlo. Zotë u lash nërë se valla e na ka dhimë, krejt soj na hije. A, Zotë u lash nërë për djalë. Allahu në xhenet. Kofshi shnosh. Ha vallahi, na u ka dhimë taj djalë, shumë njeri shkroi bre. Po bre, qa me bo? Po ma e rana që hala nuk po mujna me dit se kush e ka vra. Edhe pse, ndikon po dyshojna. Po veç, kur të marrëm vesh se kush e ka bo, kurrë nuk e lo pa e marrë gjakun e vllaut. Allah bre djali mije, hajt bre mos ki dert se pleqt kanë thonë, s'u met kurrë gjaku i hupun. Edhe kjo zbulohet, ka ta lërë. Hasan, a çohum se 100 punë i kam. Hajt pa çohum, bre. Hajt. Se, shkum në një. Hajde. Hajde i valla. Hajde, hajde u dha morë, hajde. Qysh e po të emni? Fitim e kam emrin. Fitim, mos u mërzit. Inshallah, ai si ja ka sjell këtë mërzi, mërzi paçin, e ju djeg zemra atyne ma fort sa juve. Hajde me të mira. Mërzi mos paçi. Edhe pse unë njerëzit e mi nuk i urrej. Sikur ata që ma kanë vra vllaun. Nashta nuk o mirë shtu mu të rosë në tavolinë. Po, mos u qaj teoria jam, edhe po të kallzoj drejt. Kur e mora vesh si je vllavi i atij djali që e vrajtën pa faj. Asht nerej pak. Edhe, kjo una ju kësajt. I kem kogja dhe të mira, po që to e kem që mosafirët vetë nuk i lamë. Me njërë kofsh, me kofsh faqebardhë. Ja, po bre djali mirë, po... Më ka bon bre më që të më ka bon. Pse unë ty s'po të ngjo? Nuk ma merr menja që më ke pa njëherë, por këto jam shumë i sigurt. Po, doshta me të vet diçka. Allahile, se këtu njerëzit po hinë e po dalin. Tash, masi të nditën po vjen çajtore. Po një naj llaf, muhabeta, kush, qysh, kush ma vrajti vllaun? A vallaj, ja për këto ty besej fasanutin. Amo veç një di, Për kush ka ni për atë djalë. Tamve ju ka dhimt. Po që besa. Edhe që që po të mos më besosh. Vetë edhe isen. Që të djalë kam i të tha. Aha. Mirë. Veç veta. Ali. Faleminderit shumë për çaj. E mirë të mot. Çajtore ka ka shumë e mirë. E mirë është. E mirë. Edhe kismet tash kam me dal pak më shpesh edhe me pi çaj. Sa për du. Sa do? Jo, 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 jo. Ja, për hatër të rahmetlis. Ja, këtë tonë ekipi me. Edhe jo, mas pare herë. Ti Faleminderit shumë. veç u dha morë tu. Hajde për të mira. E, që po shës. Bollë me njeri, hene lene, ko gjaj moj men, po, këtë farë ftyre, a, a. Po, le toftë. Që se ka bje, se ka bje. Heq mo kam po, po, po. Po, qanë bërë që e zëri do po pije dhe në fund. Po, doj, këta e lojnë, qërë, qërë një uta. Edhe bardokë në ka.